Shefi financave organizatës Trump Ellen Weisselberg u dorëzua tek autoritetet sot herët në mëngjes përpara se t'i bëheshin të ditur akuzat e ngritura ndaj tij të organizatës së ish-Presidentit Donald Trump. Prokurorët e New Yorkut pritet të njoftojnë padinë par penale sot. Akuzat ndaj kompanisë që mban emrin e tij dhe ndaj shefit financave Weisselberg janë për evazion fiskal. Nuk ka informacione se ndaj vetëzotit Trump do të ngrihen akuza në këtë fazë të hetimit që po zhvillohet bashkarisht nga prokurori i qarkut Manhattanit Cyrus Vance Jr. dhe prokuroria e përgjithshme e New Yorkut Letitia James, të dy përfaqësues të demokratëve. Nërsa vizitonte Texasin të mërkurën, zoti Trump nuk i përgjigj pyetjeve të gazetarëve mbi çështjen, por në fillim të javës ai kritikoi prokurorët e New Yorkut duke i quajtur ata të vrazhd, të këqij dhe plotësisht të njanshëm. Ai shtoi se veprimet e kompanisë së tij ishin një praktikë standarde në të gjithë komunitetin e biznesit në Shtetet e Bashkuara dhe se nuk bëhej fjalë për asnjë shkelje të ligjit. Persona në dieni të çështjes, si thanë Associated Press, se akuzat kanë të bëjnë me përfitimet që kompania u ka dhënë drejtuesve të lartë, sikurse përdorimin e apartamenteve, makinave dhe pagesave për shkollim. Zoti Vance, i cili largohet nga detyra në fund të këtij viti, ka kryer një hetim të gjerë për një sër çështjesh që përfshin zotin Trump dhe organizatën e tij. Zyra e prokurorit ka shqyrtuar pagesat e bëra ndaj dy grave në emër të zotit Trump për të garantuar heshtjen e tyre, si dhe ka verifikuar mes çështjesh të tjera dhe vërtetësim mbi vlerësimin që u është bërë pronave të kompanisë e përjedhoi taksave që duhen paguar. Çështja kundër Allen Weisselberg, një besnik i zotit Trump dhe babait të tij Fred Trump, një biznesmen i njohur në fushën e pasurive të patundshme, mund t'u jap prokurorëve mjetet për të ushtruar presion ndaj tij, që ta detyrojnë të bashkëpunojnë për treguar ato çka dinë mbi marrëdhëniet e biznesit të zotit Trump. Përmes organizatës Trump, ish-Presidenti administron veprimtaritë e tij të shumta sipërmarrëse, përfshirë investimet e tij në zyra, hotele, qendra golfi, apo marrëveshjet e tij të shumta në fushën e marketingut dhe angazhimet televizive të tij. Djemët e zotit Trump, Donald Jr. dhe Eric Trump, kanë qenë në krye të operacioneve të përditshme të kompanisë që kur ai u bë president. Meqenëse nuk pritet që të enjten të ngrihen akuza ndaj zotit Trump, akuzat ndaj kompanisë që mban emrin e tij ngren pikpyetje lidhur me atë çka ai di apo për përfshirje në praktika që prokurorët dyshojnë se janë të paligjshme.